Përshëndetje, unë jam Luan, një specialist i endokrinologjisë. Bëhuni gati për një zbulesë që të ndryshojë jetën. Në videon e sotme, unë do të ndaj me ju një sekret të rëndësishëm për të mbajtur nën kontroll shëndetin tuaj, Diastop. Qëndroni me mua deri në fund që të mos e humbisni këtë mundësi unike. Diastop është shumë më tepër se thjesht një shtesë. Është një kursim i vërtetë i jetës. Imagjinoni të jeni të lirë nga ankthet e diabetit, verbëria, obeziteti, amputimet. Me Diastop, kjo është e mundur. Mijëra njerëz e kanë përjetuar tashmë këtë transformim dhe tani është radha juaj. A keni ndalur ndonjëherë të mendoni se çfarë mund t'ju vjedhë diabeti? Mundësia për të parë fëmijët tuaj të rriten, për të realizuar ëndrrat tuaja, për të jetuar plotësisht. Mos lejoni që diabeti të diktojë rregullat e jetës suaj. Është koha për të rimarrë kontrollin. Por këtu është thelbi, me kaq shumë imitime në treg, është thelbësore të siguroheni që po merrni produktin origjinal. Në fund të fundit, shëndeti juaj nuk është diçka që duhet të rrezikoni. Origjinali Diastop disponohet vetëm në faqen zyrtare të internetit, ku ka edhe një zbritje speciale. Për t'ju ndihmuar, unë do të lë lidhjen në përshkrimin e kësaj videoje. Me Diastop do të keni një armë të fuqishme kundër diabetit. Ai stabilizon nivelet e sheqerit në gjak, përmirëson përthithjen e insulinës dhe forcon sistemin tuaj imunitar. Imagjinoni veten të lirë nga shqetësimet shëndetësore, gati për të arritur qëllimet tuaja pa kufizime. Mos e lini të humbasë këtë mundësi. Kërkesa për Diastop po rritet me shpejtësi dhe stoqet mund të mbarojnë në çdo kohë. Mos humb më kohë. Investoni në shëndetin tuaj, investoni në veten tuaj. Faleminderit që gjetët kohë për të parë këtë video. Mezi pres të dëgjoj historitë tuaja të suksesit me Diastop. Së bashku, ne mund të transformojmë jetët dhe të krijojmë një të ardhme më të shëndetshme dhe më të lumtur. Mos prisni më, bëni zgjedhjen tuaj sot dhe filloni të jetoni jetën që meritoni. Mos lejoni që frika për të humbur këtë shans t'ju paralizojë. Tani është koha për të vepruar dhe për të siguruar mirëqenien tuaj. Përfitoni nga kjo mundësi unike dhe bëhuni pjesë e grupit të njerëzve që po ndryshojnë jetën e tyre me Diastop.